As kryvit akademik nuk ka sjell surpriza se i takon degëve më të preferuara të studentëve. Sipas një studimi të kryer nga Qendra e Shërbimeve Arsimore për vitin akademik 2017-2018, rezulton se Administrim Biznesi, Drejtësia si dhe Punët Sociale janë programet më të kërkuara nga maturantët, që janë me rezultate më të ulta se ata që zgjidhin mjekësin, stomatologjin dhe inxhinierin informatike. Universitetet duhet të bëjnë kërkimet e tyre, studimet e tyre, analizat e tyre, dhe nëse këtë vit ata kanë patur më pak numër aplikantësh në raport dhe të regjistruarish në raport me kapacitetet e tyre pritëse, atëherë mbetet detyra e tyre që të hartojnë politika në lidhje me përmirësimin e programeve apo ofrimin e programeve tjera të studimit. Universiteti i Tiranës vijon të mbajë vendin e parë me gati 5500 studentë regjistruar, i ndjekur nga Universiteti i Durrësit Aleksandër Mojsiu. Ndërkohë, Universiteti i Sporteve të Tiranës ka përqindjen më të lartë të plotësimit të kuotave, ndërsa me më pak kuota të plotësuara rezulton Universiteti e Qerem Çabej në Gjirokastër. Më i kërkuar është Universiteti i Tiranës dhe më pas, që ju thash është me degët drejtësi apo shkenca sociale e tjerë, më pas vjen Universiteti i Durrësit. Ka një rritje të notës mesatare në universitetet publike, kjo notë shkon diku tek 7.80 ECA, ndërkohë që për universitetet private, pra për jalot private, kjo shkon diku tek 7.5. Universitetet publike edhe për këtë vit akademik kanë qenë më të kërkuarit, rreth 82% e studentëve kanë vijuar studimet e larta në universitetet publike dhe vetëm 18% e tyre në ato private.